Këshilli i qarkut të Kuksit si dhe organizatat jo qeveritare që operojnë në këtë vend kanë hartuar një strategji rajonale trevjeçare për të ardhur në ndihmë fëmijëve me aftësi të kufizuara. Kjo strategji është hartuar nga Nën Komisioni për personat me aftësi të kufizuara, i cili është ngritur dhe është vënë në funksion për të ardhur në ndihmë 792 fëmijëve me probleme që ka ky qark. Ibsen Elezi, kryetari i Këshillit të Qarkut Kukës, si dhe Gonxhe Kandri, menaxhere e projektit, shprehen se kjo mbështetje është një domosdoshmëri pasi numri i fëmijëve me aftësi të kufizuara është në rritje. Siç e dini, për shkak problematikave të shumta që ka shoqëria, vëmendja herëher është jo e duhur. Është një hap i mirë që të gjithë aktorët, duke përfshi të gjithë strukturat e shëndetësisë, strukturat e arsimit, strukturat e pushtetit lokal, të bëjnë asgjë më shumë se sa të respektojnë kuadrin ligjor. Bashkarisht të realizojmë fokusin e pushtetit lokal dhe gjithë aktorve të kjo kategori e lanë mazdore. Personat me aftësi të kufizuar në qarkun e Kuksit privohen nga shumë të drejta, duke bërë që ata të përjashtohen në mënyrë diskriminuese nga shoqëria. Sipas Observatorit për drejtat e fëmijëve, shumë pak prej institucioneve kanë të ndërtuar infrastrukturën e duhur për lëvizin e tyre. Vetëm tek fëmijët numërohen më shumë se 792 persona me aftësi të kufizuar, ndërkohë që tek të rriturit, numri arrin në 2220 të tillë. Vetëm në bashkinë e Kuksit numërohen më shumë se 180 fëmijë, të cilët janë me aftësi të kufizuar.